Analisti Skënder Mulliqi, duke komentuar aktualitetin në Kosovë dhe dialogun me Serbinë, tha se presidenti Vuçiç është ai që po sulmon Kosovën pa ndërprerë dhe se përmes dhunës ai po synon të arrijë objektivat e veta për ndarjen e Kosovës. Kosova prej kohësh, shovenizmit serbomadh i është bërë fiksim. Ata të gjitha shpresat i mbështesin ndihmën e Putinit, e cili gjithnjë më shumë po i rishet dheu në këmb në luftë me Ukrainasit. Rusia nuk do të ketë kohë për të ndihmuar Serbinë, teksa është e përfshirë nga lufta. E mira Serbisë është ta lërë Kosovën rehat, se pavarësia është e pakthyeshme, theksoi Mulliqi duke shtuar se Serbia nuk ka rreks vetëm në veri, por edhe më gjerë. Mulliqi u shpreh gjithashtu se Vuçiç po gatuan plane lufte në kuzhinat e ndyra serbe dhe ruse. Ky luftë nxitës dhe paraardhësit e tij duhet të përgjigjen për të gjitha viktimat dhe dëmet që u kanë shkaktuar popujve jo serb me luftën e ish Jugosllavi. Vuçiç haptas po komunikon me gjuhën e urrejtjes ndaj shqiptarëve dhe kjo po tolerohet nga faktori ndërkombëtar. Këtë retorik luftë nxitëse po e zbaton edhe në praktik duke shkaktuar ndërhyrjen terroriste në veri të Kosovës. Ushqimin e qenve që ai po e përgatit në kuzhinat e ndyra serbe dhe ruse do ta gëlltit një ditë vet, deklaroi analisti i njohur. Mulliqi tha se bota demokratike do të duhet të sankciononte Serbinë, duke shtuar dhe faktin e dhunës së një opozitari serb, pse bëri homazhe tek varri komandantit legjendar Adem Jashari, pastaj edhe arrestimi një ish pjesëtari të UÇK-s.